me dëshirën për t'i uruar punim të mbarë këti komisioni, duke qartë asi që në vijim diskutime do t'jenë teknike dhe politike. Masën pastaj bashkë kemi, bashkë do t'a përcaktojmë. Por pa dyshim, ka vënd për thënë që do t'a theksojmë që kjo është politike, sepse kur majoranca thot leti lëmë dasit politike, unë besoj që ne kemi moshën dhe kujtojmë në folkloristikën shqiptare, kur kemi parë gjithë ato filmat e animuar, kur a i thoshte pa brirje dhe mbret, pa brirje pasha. Kështu që priti brirët i thoshte demit se ashtu jetë më i fort. Në të vërtet, të dyja palët këtu sot dhe nesër dhe gjatë gjithë kohës do përpiqem që ky proces të shkojë në interesin e palëve politike. Kjo është e vërteta dhe kështu duhet jetë, se pastaj përfaqësimin e qytetarëve ne do ta kemi nëpërmjet qeverisjes, programeve dhe agendave zhvillimore dhe tonave. Por nga ana tjetër, kur themi në interes të qytetarëve, besojmë fort që duhet jetë në interesin e përfaqësimit politik të tyre dhe pastaj vijon kështu. Thon kjo, patjetër që këtu në këtë tryezë së paku të opozitës, unë e di që ka njohës shumë të mirë të Kodit. Dhe kjo na bën akoma më shpresdhënës që do të ketë një lloj produkti. Po pa dyshim ne e dim gjithashtu që Kodi ka pak gjëra për të ndryshuar realisht, sepse për Kodin keni qenë në tryezat të ndryshme. Ka diçka thelbësore tek sistemi që duhet diskutuar dhe kjo është politike, por nga ana tjetër ne e dim që problemi me zgjedhjet nuk fillon dhe nuk mbaron te Kodi, është një pjesës e problemit zgjedhor. Dhe për këtë arsye është arsyeja vetme për cilën e gjeta me vend të marr fjalën këtu, për të drejtuar shqiptarëve në kuptimin dhe pritshmërinë e këtij komisioni. Ky komision do bëj gjithçka, është e mundur, por një nga gjërat që e ka gjithashtu sfidë të madhe është fakti të kufizojë qeverinë në përdorimin e administratës, mjeteve dhe gjithçka e tjetër që ndoshta nuk kanë të gjitha të bëjnë me Kodin, por kanë të bëjnë me influencën e atyre që janë në pushtet dhe që kanë mjete infrastrukturore dhe jo vetëm për të ndërhyrë në procesin zgjedhor. Si i tillë, unë nuk e di se sa do të mundemi, unë shpresoj shumë që ta shtrim po ashtu përtej Kodit produktin e këtij komisioni në mënyrë që këtu të mendojmë mbi palët në kuptimin që gjithmonë do të jemi një palë në opozitë dhe një palë në pozitë. Dhe kushdo kur është në opozitë do dojë të drejtat e rregullat e lojës dhe kushdo kur është në pozitë padyshim është natyra e pushtetit që do tentojë të shfrytëzojë mjetet që ka në. Dhe thon këtë dua të jem sopraparis në këtë sens, por besoj që ne do të bëjmë edhe pjesën e rëndësishme politike të mbrojtjes së këtyre interesave që pastaj na çojnë te qytetarët. Faleminderit dhe uroj mbarësi.